Opereta më e njohur nga Johann Strauss, La Curicinatës, u ngjit mbrëmjen e së shtunës premier në skenën e Pallatit të Kongresave. Në skenën e madhe që tani më është kthyer në shtëpinë artistike të Teatrit të Operës dhe Baletit, për këto operet u bën bashk artist austriak dhe ata shqiptar. Tenorin e ju ka madhuruar pasion të shpëruar për tenorët. Ajo mbëriti për para publikut shqiptar në regjin dhe koreografin e Renato Zanellës, i cili ka alternuar mirë këndimin në gjermanisht dhe aktrimin në shqip, duke përshtatur këtë vepër me element shqiptar. Dua darkën më të mirë, më të shtrejt që atë duka. Ah, bebiska, kur të këthesh, më të jerësh kostumin më të pisët, më të grisur, më miserabil që ka. Kjo ishte nata e pare La Curicinatës, që do të vijoj të përcillet po në Pallatin e Kongreseve, edhe tre ditët e para të muajt prill. Opereta që bën bashk balerinët, këngëtarët, orkestrën dhe korin e teatrit të operas dhe baletit, vjen në skenë në kuadër të vitit kulturor Austri-Shqipëri.